Dhe janë orët e fundit në fakt për të na mundësuar me njohjen, me listat e plota të kandidatëve që do të garojnë në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Me interes priten listat e kandidatëve të dy forcave kryesore politike në vend, zhvillimet e deritanishme do të na sjellin përmes lidhjeve të drejtë për drejta kolegët Elona Gjylmi dhe Ervin Koçi. Por do shkojmë fillimisht pranë selisë së Partisë Demokratike me kolegen Elona Gjylmi. Elona, cilat janë lëvizjet më të fundit nga ky kamp dhe çfarë ke arritur të mësosh deri më tani ndërsa pakori ndajnë përfaqësuesit e selisë blu për të dhënë fund etheve të të qenurit apo jo në listën e kandidatëve? Jo pauzë për të rikthyer sërish të kësaj selie në mbledhjet e kryesisë në orën 20 dhe më pas të Këshillit Kombëtar. Do të jetë pikërisht kjo strukturë e cila do të votojë me parimin një anëtar një votë dhe listën e propozuar nga zoti Basha dhe më tutje do të jetë pikërisht ai që do të bëjë një prezantim ashtu si zonja Kryemadhi të emrave që ka përzgjedhur. Ndërsa nga Partia Demokratike të sigurt janë drejtuesit e qarqeve, pra të 11 qarqeve dhe 8 drejtuesit politik të Tiranës që dihet që janë persona që do të kandidojnë në postet të sigurta në listat e kandidatëve për deputet. Vetëm pak minuta më parë u mësua dhe dorëheqja e nën kryetarit të Bashkisë Durrës për të kandiduar pikërisht në listën e koalicionit nën siglën e PDU-s. Pra Florian Tahiri, nën kryetari i Bashkisë Durrës, do të jetë pjesë e listave të Aleancës Partia Demokratike, Aleanca për Ndryshim. Elona, çfarë hapash do të ndjek kreu demokrat Basha për para zyrtarizimit të listave në Komisionin Qëndror të Zgjedhjeve? Pra do duhet pritet vetëm kryesia dhe këshili dhe më pas le themi listat përfundimtare janë do t'jenë zyrtare, do dorëzohen me njerë në KSZ? Si rregull afati zyrtar për depozitimin e listave është deri mes natën e ditës së sotme. Megjithatë, nga aq sa kemi mësuar nga Partia Demokratike, duhet të jetë një procedurë e cila do të ndodhë pak më herët këtij orari. Lëvizja Socialiste për Integrimi ka depozituar listat e saj dhe Partia Demokratike i ka përgatitur dhe për shkaqe procedurale dhe strukturash do t'i paraqes pikërisht në këto dy halka, në kryesi dhe më tutje në Këshillin Kombëtar. Emrat me cilët do të garoj si koalicion, pra emra ku bëjnë pjesë edhe aleatët e Partisë Demokratike, të cilët janë pozicionuar në postet të sigurta, të paktën aleatët e mëdhenjë të Partisë Demokratike në postet të sigurta në listën e koalicionit. Një tjetër zhvillim i ditës së sotme ishte dhe emrimi i Eno Bozos si koordinator për energjin brënda Partisë Demokratike. Burime thonë se ai do të ketë pas marrjes së pushtetit një post ekzekutiv dhe mund të mos jetë në listat e kandidatëve për deputet. Faleminderit, zhvillimet e ditës nga Selia Blu do t'na i përcjell edhe në vijim Elona Gjylmi, zhvendosemi me kolegun Ervin Koçi, ndryshe nga partitë më dha, PS e PD, subjektet politike të pozicionuara në opozit, nuk kanë pritur orët e vona për të zyrtarizuar kandidatët që do të garojnë në zgjedhjet e 25 prillit. Ervin, cilat lista kanë mbërritur deri më tani në KQZ? Deri në këtë moment, pranë protokollit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve janë regjistruar kandidatët për deputet të Lëvizjes për Ndryshim të partisë, e cila drejtohet nga Josefina Topalli, ish në kryetarja e Partisë Demokratike, dhe listat e kandidatëve për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim, parti politike që tashmë drejtohet nga Monika Kryemadhi. Për sa i përket listave të kandidatëve për deputet të LSI-s, vlen theksohet se vetë kryetarja ka kandiduar në tre qarqe, në Tiranë, në Fier dhe në Elbasan, dhe janë listat e para që janë hartuar nga Monika Kryemadhi. Kujtojmë që në vitin 2017 lista e kandidatëve për deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim u hartua nga presidenti Ilir Meta në atë kohë drejt që drejtonte partinë Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe mund të themi që ka një ndryshim për sa i përket kompozimit, për sa i përket emrave të kandidatëve për deputet. LSI-a kësaj herë duket se ka zgjedhur më shumë eksperiencë se sa rinin, pasi në vendet e para ka kryesisht politikanë të sprovuar gjatë tyre viteve gjatë gjatësisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pra nuk ka më emra të rinj siç e pam në vitin 2017, aq më shumë në qarkun e Tiranës ku katër vendet e para ju lanë forumit rinor të partisë. Dhe ti përmendë zonjën Kryemadhi, po edhe zonja Topalli po ashtu ka zgjedhur të garojë në më shumë se një qark apo jo? Pra, jo vetëm në qarkun e Shkodrës.
Po, zonja Topalli do kandidoj në katër qarqe, do shfrytëzoj të gjithë hapësirën që i ka dhënë kodi zgjedhor duke pretenduar, duke kërkuar mandatin e deputetes në Tiranë, në Durrës, në Lezhë dhe në Shkodër. Shkodra është zona, bastioni kryesor i zonjës Topalli dhe zona elektorale në cilën ka fituar gjithmonë mandatin e deputetes sa herë që ka garuar. Kjo që mbetet parë se si do jetë rezultati për lëvizjen për ndryshim, rezultati 25 prillit, nëse do arrit zonja Topalli ta marrë sërish një mandat deputeti apo jo. Dhe ndërsa vëmendja përgjatë këtyre orëve nuk fokusohet tek partitë e reja, le të quajmë apo tek opozita e reja, jo e dal nga dy vitet e fundit nga parlamenti, vëmendja së paku deri mesnatën e sot më vjen pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, mbeten le të quajmë surprizat që mund vinë nga lista e Partisë Socialiste apo edhe Partisë Demokratike Lëvizjes për Ndryshim, apo jo? Patjetër janë dy forcat kryesore politike në vend të cilat janë dhe zotërues të aktualitetit politik. Dhe normalisht emrat e kandidatëve për deputet praktikisht mund të themi se disa prej tyre janë kuazi të zgjedhur, pasi kanë vota të sigurta, duke qenë se janë parti me elektorat të gjerë. Kështu që dhe emrat e tyre ngjallin dhe interesin kryesor në vend pasi përfaqësojnë edhe deputetët e legjislaturës së ardhshme të Kuvendit të Shqipërisë. Dhe edhe diçka të fundit, Ervin, meqense është cituar sot, është përmendur edhe nga kryeministri Rama, ka akuzuar kundërshtarët politik në lidhje me jo vetëm shifrat e shqiptarëve të larguar përgjatë këtyre viteve, por edhe për pamundësinë e organizimit e implementimit edhe në këto zgjedhje të votës e emigrantëve, apo jo? Po, ishte një qëndrim i kryeministrit, pak më parë ai zhvilloi një bashkëbisedim me disa shqiptarë që kishin ardhur nga emigracioni për të rikthyer jetës së tyre në Shqipëri, ku bëri dhe prezantimin e punëve të qeverisë për sa i përket rikthimit të shqiptarëve, të atyre që dëshirojnë që ta vijojnë jetën e tyre në Shqipëri pas viteve të emigracionit. Sipas kryeministrit, vota e emigrantëve nuk do të mundsohet as në këtë proces zgjedhor, duke qenë se nuk ka pasur dakordsi ndërmjet palëve politike, duke akuzuar në këtë mënyrë edhe kundërshtarët e tij në zgjedhje, Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, si bllokues të këtij procesi, bllokues pra të votës së emigrantëve, në mënyrë që ta ushtrojnë të drejtën e zgjedhjes pa pasur nevojë që të vinë në Shqipëri, por nga vendet ku ata jetojnë. Dhe ne pikërisht këtu do të mbetemi tani. Faleminderit Ervin për gjitha zhvillimet nga politika, por edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Do të jemi në pritje të raportimit tënd për sot.